Në kuadër të ditës botërore të hipertensionit, Drejtoria e Shëndetit Publik së bashku me sektorin e edukimit dhe promocionit kanë vijuar fushatën për shërbimin shëndetësor në familje, ku realizuan vizita mjekësore, matje të tensionit arterial si dhe matje të glicemisë. Ata janë më pranë qytetarëve për të dhënë më shumë informacion mbi shëndetin e tyre dhe shumica e qytetarëve të cilët nuk dinin se vuanin nga tensioni arterial i dhe janë drejtuar mjekëve të familjes. Për të zbuluar më shumë rreth hipertensionit se kur mund të ndodhë apo se si duhet ta kurojnë atë. Një problem është edhe mënyra e ushqyerjes. Balbona Seitli shpreh se një nga pengesat kryesore për kontrollin efektiv të hipertensionit është thjesht se njerëzit nuk janë të vetëdijshëm nëse tensioni i gjakut të tyre është i lartë. Ditat në familje neve vemi në çdo fshat dhe në të gjithë pogradecin dhe bëjmë vizita në të gjitha familjet me personelin shëndetësor ku na sugjerojnë se kush janë familjet më problematike. Po përveç kësaj, neve gjithashtu vemi dhe në ato raste të cilat janë të reja. Dhe kemi parë që në shumë familje ka pasur persona të cilët nuk e kanë ditur që kanë qenë me hipertension dhe kanë dalë si raste të reja me hipertension. Konkretisht neve përveç hipertensionit kemi matur edhe glicemin, ku ka pasur shumë raste të reja të cilët janë diagnostikuar me diabet. Përveç publikun që nuk e di se çfarë është hipertensioni. Është rritja e tensionit arterial ku kemi diastolikun dhe sistolikun, që është 140 me 90 mm shtyllëzhive. Çfarë ndodh në rastin që kemi hipertension? Me rastin që neve mund të jemi me hipertension, atëherë mund të kemi dëmtim të enëve të gjakut. Përveç se dëmtohen enët e gjakut, mund të na ndodhë që të kemi dhe hemoragji cerebrale tek personat të cilët kanë një tension shumë të lartë. Faktorët kryesor të shkaktimit të hipertensionit është kripa, është obeziteti, është jeta sedentare, gjithashtu është dhe stresi. Personat të cilët janë me hipertension mos t'i neglizhojnë mjekimet. Tjetra është fast foodrat që po i hasim me hipertension dhe personat të cilët janë në mosht shumë të re. Obeziteti, një jetë sedentare që bëhet jo aktivitet fizik dhe gjithashtu janë dhe personat të cilët nuk marin shëndetshëm ushimin e tyre. Megjithatë, disa hapa të thjeshtë të përballueshëm duhet të përfshihen në rutinën e përditshme për vlerësimin e presionit të gjakut, në programet e komunitetit dhe në vendet e punës, ku një rol të rëndësishëm mund të luajnë të gjitha institucionet shëndetësore. Një matje e thjeshtë shpëton jetë.